fakt unë ishe lemëruar për një seans tjetër dhe asë nuk imaginoja që seansa për Butrindin do të zgjatë ka shumë dhe që Butrindi do kishte ka shumë admirus mbrojtës të flakt ndër ata që në fakt janë përgjegjësit e drejt për drejt për të gjitha dëmet që janë shkaktuar jo vetëm Butrintit, jo vetëm gjithë trashëgiminë sonë kulturore, po të gjitha pasurive tona natyrore. Megjithatë, duke qenë se u përmenda parreshtur nga parafolsi, dëshiroj të them pak fjalë. Së pari, parku i Butrintit është shpallur i tillë me nismën time si Ministri i Kulturës. Dhe Butrinti është vënë në mbrojtje nga unë. Në atë kohë. Ndryshimi i kufive të parkut ka ardhur si rezultat i hapjes rrugës për një val ndërtimesh paleje në zonën e Ksamilit. Dhe rishikimi i kufive të parkut Butrintit është bërë me kërkesë të UNESCO-s. Në mënyrë që të hiqeshin nga zona e parkut, të gjitha ato pjesë të kalbëzuara për shkak të ndërtimtarisë masive paleje, arkitektët dhe urbanistët e cilës dihet se kush janë në Shqipëri. Ne kemi akoma në parlament një personazh që e quan të bathore në mrekullinë e 8 botës dhe për cilën e ka thënë në sy të gjithëve që është i vetmi qytet në botë që u ndërtua i gjithë paleje. Dhe kjo, si pas personajit, ishte një vlerë e shtuar në listën e mrekullive të botës. Pavarësisht se njerëzit aty vuanin të gjitha pasojat e një lumi t'il ndërtime shkuturu pas një kanalizim, pas një usjeles, pas një. Tani, kur dilni ju dhe flisni për mbrojtjen e monumentit kulturës, është vërtet që të kesh dy, një ta mbash e një ta qash. Po as dy nuk dalin. Dhe kur dilni ju dhe flisni për se si fondi shqiptaro-amerikan do grabis Butrintin, e vetëm arsye për të dalë tu është për t'i kërkuar ndjes fondi shqiptaro-amerikan, për t'i kërkuar ndjes të gjitha tyre që e kanë themeluar, të gjitha tyre që i kanë dhënë jetë dhe të gjitha tyre që janë angazhuar prej kaq shumë vitesh për të kontribuar pa asnjë të ardhur për qëllim fitimi, sepse e tillë është Fondacioni Shqiptaro-Amerikan dhe e tillë është legislacioni amerikan dhe e tillë është nisma e cila e ka origjinën e vetë qysh në kohën kur bëj fjalë për liri demokraci. Dhe që të fusësh dhe Fondacioni Shqiptaro-Amerikan me nkrye një njeri cili t'ja keni dhënë ju shtetësinë amerikane, shtetësinë shqiptare, nuk e kam dhënë unë, që quhet Michael Granov, ja keni dhënë ju shtetësinë shqiptare. Duke i akuzuar si kusar, këtë mund ta bëni vetëm ju, se Butrintit,
fondacionit, fondit, gjithë ti plani ju thjesht i merit keqen. Ne do vazhdojmë të bëjmë gjën e duhur dhe është me shumë rëndësi ky ligj që bëjmë, sepse e fut trashëgiminë tonë kulturore në një zonë tjetër komplet, dhe është me shumë rëndësi që pikërisht Fondacioni Shqiptar Amerikan merë për si për të hy në këtë pun, si që është me shumë rëndësi që strukturohet në mënyrë krejt tjetër gjithë forma se si të ardhurat nga trashëgimia kulturore kthehen në investime për trashëgimin kulturore. Po ju ishit që bënit një dhënë gjë edhe për stadiumin. Dhe ju ishit po ata që e quat kombëtarën shqiptare në emigracion për t'i luajtur ndeshjet e shtëpisë në Maqedoni e në ku diun se ku, se s'kishte stadium Shqipëria për të luajtur kompeticionin ndërkombëtare, edhe ju flisni akoma sot për trashëgimi. E flisni akoma sot për vizion, e flisni akoma sot për zhvillim, e flisni akoma sot për korrupsion. Ju që e keni damkën në lulet balit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për korrupsion domethënës dhe për minim demokracisë dhe damkën e keni bërë flamur, ju, flisni ju për këto gjëra me cilat keni lidhje sepse i mishëroni funde krye. Dhe si që pas nesër, që në fakt aty në stadium s'duhet shkeni, po të keni një fije karakter, po ju s'keni, kështu që jeni të mirë se ardhur të vini atje që të shikoni një finale europiane në stadiumin që e kthyet në Delet Zez dhe e futet në listën e Zez të UEFA-s dhe kombëtaren shqiptare e degdisët në emigracion. Ashtu do të jeni të mirë se ardhur edhe kur të luhet Macbethi në teatrin e ri kombëtar. Të mirë se ardhur jeni prapë, se si që bë stadiumi, do bëhet teatri i ri kombëtar dhe të gjitha llojet e aleancave që krijoni ju, aleanca për teatrin, aleanca për butrintin, aleanca për stadiumin, mbajeni me shëndet, se nuk i duhet ndreqit. Dhe rrotullohuni sa të doni, sa më shumë rrotullohuni, aq më thellë zhyteni, dhe t'ju uroj flamuri me damkën në lulet ballit që e keni tani, se gjë tjetër nga ky vend ju s'keni ç'a merrni e këtij vendi ju s'keni ç'a jepni. Kështu që ne do ta votojmë siç është ligjin për Butrintin dhe do vazhdojmë t'i bëjmë gjërat siç i kemi bërë dhe ju nuk merrni dot peng askënd dhe nuk mbani dot peng asgjë. Koha e pengmarrjes suaj ka marrë fund. Ju tani jeni aty ku e keni merituar. Pengu më i madh i vetvetes. Këtë deshët, këtë keni arritur, tani rrini pengi vetvetes edhe të rroni vetë gjithë bashkë.